Laert Vasili. Të ardhme nuk e ndalon dot njëri. Ky projekt ka një super arkitekt. Ky qytetar i ri ka një autor që këshillohet me ne dhe për ne, ndërkohë që disa nga ne bëjnë deklarata për luftë. Të dashur miq, çështja është urgjente, situata është emergjente, teatri i ri na duhet dje, jo sot dhe as nesër. Na duhet dje. Tani zonja Dari, hajde dhe fol për dje. Faleminderit zoti kryeministër, ftoj zonjën Lajdari, të shprehet lidhur me përgjigjet e kryeministrit. 15 minuta keni. Zoti kryeministër, nëse do e shtronit pyetjen nëse këtij vendi i duhet një teatër